Pas thirrjes së Bashës për të arrestuar Tauland Ballën, ky i fundit ka reaguar me anë të një postimi në Facebook, duke paralajmëruar kreun e PD-s se nesër do të depozitojë padinë tjetër. Lulzim, ti e di që je zyrtarisht nën hetim për kallëzim të rrem, bashkë me shpifës Nuhun. Për mua flasin qartë kamerat e komisariatit, s'kam qenë hiç aty, madje as Nuhun se ke aty, shkruan Balla në rrjetin social. Më tej kreu i grupit parlamentar socialist vjoj duke thënë se nesër sapo do kthehet nga Parlamenti Evropian, do të depozitojë kallëzimin e radhës për Bashën.